Kjo ishte ndër herat e rralla që Madeleine Albright kishte vizituar Moskën. Një nga arsyet kryesore pse ishte sekretarja e shtetit patriark këtu më 27 janar 1999 ishte eskalimi I situatës në Kosovë. Pas masakrës së forcat serbe kryen në rrethak të shtimës 12 ditë më herët. Nga kryeqyteti rus, Albright pati bërë një deklaratë pothuajse befasuese, teksa pati thënë se Amerika dhe Rusia u pajtuan për t'i bërë presion Slobodan Miloševićit të ndalte fushatën e vrasjeve në Kosovë. Për këtë, Albright ishte marrë vesh me shefin e atëhershëm të Kremlinit, Boris Jelcin, me të cilin kishte komunikuar në telefon për shkak se ai gjendej në spital nga një sëmundje e barkut. We have also adopted a joint statement about the very dangerous situation in Kosovo in the wake of the massacre of Kosovo Albanians at Račak. We agree that the killings must be fully investigated and those responsible brought to justice. 45 shqiptar ishin vrarë mëngjesin e 15 janarit në Račak nga forcat serbe. Ngjarja ishte quajtur masakër dhe krim I pakontestueshëm I luftës nga shefi I misionit verifikues ndërkombëtar që atkoh ndodhej në Kosovë, William Walker. Amerika dhe Rusia I kërkuan së bashku Miloševićit të zbatojë një rezolutë që më herët I kishte miratuar Këshilli I Sigurimit I OKB-s për të reduktuar në minimum forcat serbe në Kosovë. We insist that the FRY authorities must without delay comply with the resolutions of the UN Security Council, particularly with regard to the presence of police and military units in Kosovo. Račaku ishte ngjarja që shtyri ndërkombëtarët të prirë nga Albright të organizojnë bisedime në Rambuje mes dy palëve të përfshira në luftë. Kosova pranoi marrëveshjen, Serbia e cila atkoh ishte pjesë e Jugosllavisë bashkë me Malin e Zi, jo. Përpasoj, NATO nisi sulmet ajrore ndaj forcave të Miloševićit. Ku I fundit kapitulloi në qershor. Kosova u shlirua fal NATO-s dhe luftës së UÇK-s.